to. Mirëmbrë më shqiptar. Okej. Mirëmbrëma shqiptar, mirëserdhë të përputhen. Sot nuk dua që ta nis programin me entuziazëm dhe duar trokitje, duke marrë parasysh mënyrën se si ky program është mbyllur të premten dhe nuk jam fare krenare. Kjo nuk është përputhen që dua dhe do të vazhdojmë të diskutojmë në vijim për këtë. Nuk dua të vazhdojmë dhe këtë javë në të njëjtën linjë, por fatkesisht jemi të detyruar. Më duhet ju them që jemi përpjekur t'ju mirëkuptojmë në çfarë lloj situate. Ne dim që ju jeni të rinj, keni ëndra, emocione, patjetër edhe nerv, dhe ju mirëkuptojmë edhe në nervin tuaj. Nëse më duhet ju rikujtoj javën e shkuar, jemi marrë shumë me marrëdhënien e Andreas dhe Rebekës. Të dy nuk gjejnë një gjuhë përbashkët dhe ne kemi pranuar këtë, sado që kemi luftuar për të gjetur një gjuhë përbashkët komunikimi. Tani, dy njerëzve që duhen, që pëlqehen, po themi, dhe nuk gjejnë një gjuhë përbashkët komunikimi, nuk kemi çfarë të bëjmë dhe këtë e pranojmë. Ama në raste të tilla, kur situata degeneron në atë formë, në program ju siguroj që ne e dim shumë mirë se çfarë të bëjmë dhe mund t'i japim drejtim. Ju rikujtoj festën që organizoi Ardi. Kemi ndjekur hap pas hapi se si ka shkuar festa, marrëdhëniet mes konkurrentëve deri në momentin final që e shkatërroi festën. Ne si produksion morëm një vendim për Gjiliolën dhe Albin, i kemi pezulluar nga ky program sepse ashtu e kemi parë të arsyeshme, duke marrë parasysh gjuhën e përdorur mes të dyve që ka degraduar deri në dhunë fizike. E kemi dënuar në program javën e shkuar, kemi diskutuar shumë gjatë dhe për habin e gjithëve, programi në sekondat e fundit mbyllet me një tjetër vepër nga ana e Ketrinës që i hedh pijen në kokë Gjiliolës. Kjo ishte e paparashikuar dhe gjithashtu nuk na ndihmoi ne për të dhënë atë mesazh që donim të përçonim tek publiku, duke marrë parasysh gjithçka që kishte ndodhur gjatë javës. Do të ndjekim si fillim një material ku kemi të përmbledhur gjithë dinamikën e ngjarjeve mes Gjiliolës dhe Ketrinës, por para se të bëjmë atë, kemi parë të nevojshme që kemi nevojë për ndihmën e një profesionisti. Për këtë arsye, sot në studio me ne është e ftuar psikologja Eriona Hoxha. Mirëdita, mirë se u gjeni, faleminderit ju për ftesën, faleminderit. Është një situatë jashtëzakonshme, më beso që edhe ne do donim që ti të mos ishe këtu, ose të paktën të ishe në rrethana të tjera, megjithatë, të ftoj të ulesh këtu. E kuptoj, faleminderit. Ti e ke ndjekur atë që ka ndodhur në program, produksioni gjithashtu të ka siguruar disa materiale bruto të ngjarjeve që kanë ndodhur mes vajzave në studio gjithashtu edhe mes Gjiliolës dhe Ardit në fest. Eriona, unë nuk ta marr tani një mendim, ndërkohë do të ndjekim një material të përmbledhur të gjithçka që ka ndodhur, që ta shihni tani në ekran dhe do ta komentojmë në studio pas pak. A vërtet apo s'ka? Svet. Unë kam birë këtu. Tani, dhe i hedhe shpak gjonit për fiza dhe të shkën pire nga nga fiza gjonit. Sa do përde jeri, se do përde fiza? A të më pohë pije pire në bajë në gojë edhe puthë e gjonit. Jeri sigur? Jepi. Po! Jepi. Ua! Qa bërë t'i eshë që t'marësh vëmëndin që t'jesh me mu këtu tani, kesh për balli. E tregoj që balta është balli i fundit. Që po tregoj vetë atë që ja ullumi. Ja ullumi. Ke se balta, balta ka rase. Balta ka rase na ajo se Ketrina. Ja si Ketrina ti me fondat e Ketrinës. Ne bëni një marrëdhënie si puna Albi. Po unë kërkova një sekond. Unë thash mos u flas njerëj. Kenda, thash mos u flas njerëj. Kërkova të mos u flas njerëj. Kërkova të mos u flas njerëj. Në momentin që flas unë nuk dua njerëj. Mos emër të femrave të tjera që kanë terrorizuar. Është pjesa ime. Kenda, të lutem. A do la ulë? Gjilola ulë. A do ta ndulë gjulli gojë? O ta ndulë me kurrizën. Ishte momenti im. Nuk dua ta prish njerëj. Nuk dua ta prish njerëj.
A dhe mundoja të punja gjithë shkati. Igli, unë ndërhyrja, ama as mus është kam pëlqan që apo thët Igli për momentin, atë qona edhe unë t'ja hedhe që thash që to miko. Një sekund, një sekund, së pëlqen ty është mendimi jenë. Vilola, këtë jo, të të bojnë atë njetin. Kaq. Vilola, je dhe të luar të kthesh në studio. Ozas Katrina, tani për morale dhe për budalisha. Për budalisha. Nëse ajo bira që ti jodhe Albit, nëse dhe i kishe hedhur një femre tjetër, dhe u kapshit prej flokësh. Prej flokësh. Për diriso, kena fillu krejt që thasht, me hith pije, kur s'na pëlqan në sen. Ti sa po tregove vetën tënde? No. Ti sa po degenerove vetën tënde? Mos të kre. Urdro. Kenga, urdro, ishe ti që po frisje. Jo, më lejo, pak. Ju lutem. Dikush të thrasë sigurimin është e pa precedent që në këtë moment në studio kur ne dënojmë dhunën të përsëritet një situatë e tillë. Koha shumë e limituar, Gjilola, të lutem. Jo, Gjilola, ju lutem. Ketrina, ju lutem. Mos dek në besa, dhe të më folë asë moment, për asë në situatë. Onë për vete, nuk e toleraj kësë në sirja, për gjësi, edhe ajo ka kërku ndjes, po prap se prap, nuk i ka orth kash për vëprimet e veta. Edhe që nuk i qef me të bodë kush, më si bodë tjetërit. Që të sen, unë për vete e kom dje mja tregun, edhe pak a shumë u qove edhe për Albin, se nuk o kam pëqen që për jashtu se për menimin tem, a i s'ka pos kërfar foje, oke, okay, ka provoku, po sirja edhe fjallët e Gjuljoles nuk janë akceptus me heq, edhe pak a shumë e bona për qatë aspekt se aja mu unë ka shumë, i ka thonë Albit, shko po thë Ketrinën, ka qitë më në krasim me në derë, që si pas veprave Gjuljoles, nëse nuk nga përqen neve dhe shka, ti hidhëm pje njënë tjetërit në mi trobë dhe në mi kokë, edhe ndodhe që ndodhe, që kjo është justifikimi jam. Mirë, duat pyes si fillim Ketrinën, e cila diçka ka thënë nëpër skenat e asaj dite, megjithatë Ketrina duat të rikthehemi pak sot. Më thuaj pse ndjeve të nevojshme që të bëje pikërisht atë veprim, të cilin ne po e dënonim për gjatë gjithë programit me konkurrentët dhe opinionistët në studio. Me ka të drejtë, ona nuk i bi prishmon heq për qatë veprim, se përmenimin tam është të shka që ju që e ka lyp, po që thuet shqip, she deserves it, apë den? Meriton. E meriton. Edhe, po, one jëmë shumë njëri produktive, jëmë mërzit edhe pak që o penalizu Albi, edhe, sikur që shtasht edhe atë në video, që nuk i qef, mi a bo dikojt, të ta bëjmë ose a bëti kujt. Po. E gjykon si veprim të nxituar nga ana jote? Po, në thash, nuk i bi prishmon. Jo. Jo. A ka patur diçka personale mes te dhe Gjiviolës, apo ishte e gjitha në varsi të asaj që ndodhi tek festa? Jo, në nuk kam kundër kërkoj çdo diçka personale. Nuk është se keni patur inate të mbartura? Jo. Mm-hmm. Më thjesht nuk më pëlqej veprime dhe sjella e Gjuljolas. Mirë, atëherë, me sa shoh Ketrina është sërish shumë e vendosur në atë veprim që ka bërë ndaj Gjuljolas në program, edhe pas mënyrës se si ne e trajtuam dhunën dhe gjithë incidenti që ka ndodhur në vilë. E shoh pak të vështirë tani që të vazhdoj unë komunikimin me Ketrinën dhe këtu besoj që
hynë në punë gjithë aftësitë tua profesionale, Eriona? Në fakt, ajo që do thoja, duke ndaluar të kjo se besoj do t'i kthehemi dhe asaj pjesës së insertit, nuk e shikoj, më vjen keq që po ta them kaq drejt për drejt të pamenduar si gjë. Që do të thotë ka pas ti ke pasur pak kohë. Fakti që thua nuk jam e penduar për atë që kam bër, por ajo që un dua të pyes është që çfarë nxorre ti, domethënë simsim sot? Sepse ne shpesh herë themi që na dhunojnë, na ofendojnë djemt gjithmonë. Pra djemt janë të dhunshëm ndaj nesh, cilën keq ndaj nesh, nuk na trajtojnë ndoshta edhe kur nuk na duan, s'na trajtojnë mirë, por ti çfarë doje të tregoje se un këtë s'po kuptoj, domethënë brendin tënde. Çfarë mësimi na dhe? Po se thash, thjesht nuk më pëlqej sjellja edhe veprimi i Xheljolas. Ti mendon se mund ta modelosh një njeri duke bërë të njëjtën sjellje? Që do të thot nëse ne sot kemi një fëmijë që dhunon shokët e klasës kur na vin në shtëpi, jo, ta dhunojmë që të mësoj se sa i ka dhimbë të shokut? Jo. Po thjesht ajo nuk e ka qenë si dhun, edhe me të regu drejt kaq edhe pak emocionale që o penalizu Albin. Këtu dhe ndaloja. Atëherë, ti thua që nuk ishte personale drejt për drejt me vajzën tjetër, me konkurenten, po ndërkohë je ndjerë të cënuar tek marrëdhënia jote që sapo kishe filluar me Albin. Domethënë, e filluar. Po ne kisha bë për çdo njeri në çat aspekt. Mirë, Katrina, po pse vendoset ti që të vendoset ti drejtsinë në formën tënde, ndërkohë që ne si program e morëm masat për incidentin që kishte ndodhur? Sepse ne i pezulluam të dy, Xheljola ishte e pezulluar. Pse vendose që t'jepi e drejtësi në formën të ndë? E kom djenë që atë moment. Mirë, atër, unë do doja, më duhet marrë dhe konfirmim nga regjia për këtë, nëse mund të kemi një hapsir të dedikuar, një terapie të shkurëtër mes psikologës dhe Katrinës në qendër të studios. Me shpak, unë nuk kam nevoj për terapi, nuk e di pështë. Na duhet ne për programin, Katrina. Ti mund të thuaj asgjë, s'ka problem. Mirë, atë Xhulo, të lutem s'u dukarrike në qendër të studios, Eriona. Megjithatë, jeni në punë. Jam dakord, por zakonisht bëjnë bariera individ të tillë kur ajo se pranon terapinë, është çik vështirë ta. Po mirë, kam përshtypjen se ato s'ka gjë disa biseda patjetër, patjetër. Njerëz që nuk janë gati për të bërë një terapi. Më shumë se s'është terapi, është më shumë si intervistë, bisedë në sensin e. Atëherë për të zbuluar çfarë Rona? Mos e merr me frikë te psikologu, nuk ka asgjë frikë. Okej. Jemi gjatë gjithkohës duke promovuar shëndetin mendor dhe jo detyrimisht për problematikat shëndetit mendor, për një sëmundje të caktuar mendore. Edhe ngarkesat psikologjike, emocionale na sillin këtu, Katrin, që kështu, nuk e di, ke takuar ndonjëherë psikolog në jetën tënde? Po, unë kështu i filloj biseda. Po. Dhe çfarë ke konkluduar ti në tipin tënd? Çfarë mund të thuash ti për tipin tënd, për t'i treguar edhe këtij publiku që ndoshta si ajo e vetë gjyqësisë, sepse ne kjo na trëm sot, me kaq pak sa ka ndodhur këtu në këtë skenë, në këtë program, ti ke bërë këtë reagim. Ajo që publiku e mëndëson, çfarë do bëje ti nëse do ndodhte diçka më e madhe jashtë kësaj studio, ku nuk e ke fare kamerat? Si reagon ti në jetën e përditshme? Unë nuk jam njeri i dhunshëm. E para, jam njeri protektiv. Edhe, si qysh e kom mbrojt, për shama edhe Gerten, nëjse unë s'ku mujt me mbrojt Albin, po doshta me tregu me qatë gjazë qysh unë di Albin. Edhe, si që shta, Albi për shamu u qu për situatës. Aja u qu... Aja ka reaguar si një gentleman në atë ras, në sensi që kemi gjithmonë djem që na sulmojnë, ndërko aja ka ndendur statik. Po, por dhe rëso, kur ja ku mbo, o në Xheljolas, aja u qu ka dashme mu kop fizikisht. Kushe... Po mirë, në këtë kuadër, kur Albi që në kanë djerë keshme veprimin e Xheljolas ndaj Albit, po kur të ka parë ty si një, po themi, se s'dua, Xheljola s'është këtu dhe unë i kërkoj ndjes, po kur ka parë një Xheljol tek ty? Nuk ka është puna jam për sigurinë e Albit, nëse aje ndjenë sigurinë është më regull, nëse jo. Po këmbrojte në këtë rasë, sepse po thua protektive dhe se kur s'më rezulton. E thënë në këtë formë tani që thua nuk siguroj Albin, ti the jam protektive, kë sigurove? Se ty nuk të sulmoj ajo. Po ju, ajo më ka shoha dhe mu. Por, ti ke dashur me do e mos
që t'ja heshësh maskën, çfarë? Kom dashë reflektan. Ne edhe edhe nuk u kanë dashur mënyra e duhur. Po mendon se tani ke hapur një konflikt personal me vajzën? Më thon ti si she pjesë e sulmit, ndërkohë je sulmuese tani, po themi. Jo, unë jam kam pjesë e sulmit, ai jam ka sulmu mu. Okej. Okay. Dersa ti ke bërë të njëjtin veprim. Qysh? Dersa ti ke bërë të njëjtin veprim si ajo. Ke përsëritur. Po. Ato që gjatë gjithë kohës këtu është thënë që është dhunë. Sido qoftë kjo dhunë. Jo detyrimisht që duhet plagoset dikushi që ne ta quajmë dhunë, se njeriu plagosin më të madhe e ka të brëndshme. Dhe në përfundim këto ditë po më thua që se ke reflektuar gjithën atë veprim. Unë tregoj drejt, nuk i bi prishman për çatë veprim. E kuptoj. Unë mendoj, në fund është një rekomandim miqësor, po dhe si psikologe, që duhet të punosh pak më shumë me pjesën e ngarkesave emocionale, që do të thotë shumë gjëra, nëse televizioni ka zgjedhur të mos ju prishi ju imazhin, sepse ju do keni një jetë tuaj në vazhdimsi, ju jeni shumë të rinj dhe s'mund të mbeteni brenda këtij formatit të këtij emisioni që shqiptarët e ndjekin, ëh, dhe është një nga emisionet më të ndjekura, ta themi. Duhet ta shfrytëzoni për të dhënë këtë modelin e mirë. Ju keni ardhur në një emision dashurie, dashur. Domethënë që këtu duhet filloni që miqësia dhe dashuria duhet të triumfojë dhe duhet filloj që kur hyni në këtë studio. Faleminderit Erona, mund të vazhdish sërish këtu krah meje, Katrina mund të ulesh.